Përshëndetje njerëz, jena që të bashkë me Fedinin. Jena ka dhëna me boj i challenge këtë gjatë ronë, këtë gjatë fështirë. Që bëhë titull, nuk është clickbait. Jena ka dhëna mi hunger. Shpagetat ma djekstit në botë. Shpagetat ma djekstat në botën që to. Kush nuk beson, mundi mi himë shkru që ashtë që po kalizun këto. Jo një është për një men, shpagetat ma djekstat në botë nuk ka me blenë Kosovë. I ka porosit, në i prupi i ashtit, se dhe në ekstremi në djekta. Amo ta shumë, një shumë kolaj me përgadit, që që ta shumë unë me po që shpi përgadit të e fedini. Që një shumë ta shpagetat nuk tjenë tjekstat. Sos në kam tjekst. Njerës që kjo është kuku e, sa shumë paska. Që kjo është sosi, dy të kena njëra kajtë në temen. Ashtë që rëndë do më thonë këto, që mi thonë me lmesat, dhe nësë në si përberë, si me ta e pëshia. Do më thonë këto jeshtë në vyjën. Njerëz, ne e mirë këshën shtu, kujtëm pa qëtën. Këshën halal. Mr. Bumbas, fantastik. I ku është ajo? Këtu kalëtan sa minuta? 5 minuta. 600 ml, ojnë, ja këna fut 2 litra. 5 minuta, të jenë 7 minuta, të një sezim. Mirë është ti. Qëto u prynë? Njerës, shkoj me sistemin sosi. Njështë tuk e dhja për kopë. Sosë kukë. Afro parë kam jeshtë to. Sosë i zi krej. Këmë shparë jërë bëgjë. A ta përkoj pak? Sosë një të da. Dobre. O, bjota. Pa bjota dhe më? Një qim bjota dhe një qim bjota. Prejtë. Ta shumë. Uff.
ke diem ka shina. Tarku ta kish pacjetën tonë të kalzirën ty. Ok, jam në tamë bërësa dhe me në njësë në mërëm. Një aqit? E ja, dhe që jesëm këtë qesën tamë. Ja, pa po. Më këtë mija të bua. Një që ofre dhe pak pisa ofre me po, jo? Shkjo janë të mija të më tonë. Qëtë? Deka me sy. Më deka me sy. Uwe. Kështë më mësë dhe më mësë në jetë, kështë mësë është jakës. Qa në jam? Të ujë që poshtë? Ujë, pijem, marë. Okej, njerës. Njerës. Ka një gotë uj e kena. Ka një gotë uj. Du më dhojmë. Këto është një që ma të përfëndonë krejtë, kjo. Që në ka thonë. Sa fakt pas ka në. Qo është? A ka njëra? Forë. Forë? Në nga gjithë më forë. Kështu ka shirë pjata ekstrem e mirë. Si shirë? Atëherë. U shkof në katë, shkof në. Po të urë pisinë. Tre. Që se po? Dë. Dë... Në! Ua! Kusë të konë shpëllë e ma? Ua, sa tjekës? Eksëm një. Eksëm njësa. Kush pa këta marmija së mungë? I valo e thonë. Ufa, sa në të këtëm janë. Ufa, sa djekës. Ufa. Aspetta. Una voi. Un momento spio e vado da là. Da bene. Sta sgolando. Oh, non ci ho passato. Ma quando per me come sta? La domo extrema sono. Extrema. Extrema. Kanë gjithë ato më shtu? Uha! E njerë, kur shpageta matë? Uha! Uha! E njerës! Ona! U kolla. U kolla, du t'ljoka. Njerëz, më të arrojmë.
Dream Team Forever. Bolje nje. Paza subscribe, bandoši mi dorma izad. Uča mi ga boj, bro. Ovo ti kaža posla. O, ekstrem mi je, ej. Jeden. Dan gled. Jsem čárka, jak si dělat, co? Extrém. Špagety tak nějak. Já to psal jako extrém. Jak stáp já vlejka mi hungry. Šum. Extrém šíjený mi, ani kuj na jako na děti, jak jsem film. Můžu jako na mošem děti, že to jsem kaj jako jako. Víš, jak jsem nějak. U, kur špagety, ani kuj na pol na kuženíra, má kur, ten prostě. Kuženíra, dream team. Hajde na kuženíra to. Kuža, ježen kot mi je, bre. Če, skade, ne mi pitaj! Še vrna. Kuža, jedan je. Optimo. Njec. Šala je kapelči. Šala. Ne, ve dve, i ne kapelči, fuck. Fuck, vela. Ne, ne. Če, delič. Ekstrem. Edhe, njec, challenge-a. Nuk i kena përfëndu i vazhdojmë. Gartohëm jo ekstreme, qështu? Jo shumë, po për të qënë dvogel shpejt, amë me dënime, mësë tja unin. Amë që s'ka po dënim se puna që dënim e kemë bëgë. Mësë atë anë me bo like që të video. Falim dhe që e qërët. Shalë jo ka përqy. Shemi herën tjetër. 3, 2, 1.